Si, ka barku në në morë. Dy gota kam të tesh tash. Që ke ka në kallçuk që ke gotë. Ja si karë sa e shambo, a të më hakari mu? O, iku krejt. Dit me di gruja, e ka pjedhra se s'kam grua, qifsha për shpi, o qifsha familjen. O ta qifsha mbesën edhe nipin. Kry marrëdhënie seksuale me nipin me mbesën tate. Se kam grunë këtu dhe ma po, që ka rrët ka, 8 me 2. Ju ju rej shpulla rëpqime, kelon, arë pidh rëp, kau, arë më të qim, pau. Ju qim shore, barë më grusht. Shkoni ke shpia me synë të zimë aty, grusht. Ej, qa laj që kena të, ej, na përre që mangre. Ku se ke laqë aty, hare pjell mo, la, ju qim sha mo, kau, ju qim sha, ju qim sha pisin. Tu na boni si fort ju këni, a kupton nga gratë. E, pjell motra, e, ju qim shara. O, qim sha, se mos më rrafë, o pjell mos, se që vetëm më rrafë mu një ashtu. O, ju qim shara. O gej, o homoseksuala. O ju qifsha mbesat. Pjell motra. Ju një homoseksuala. Ju rravin, ju rravin në shpulla ke lagja. Ke shpia, gjame të ashtonë me grum, por i kështu gjanë si të ramë. E, na po e që ma e, la e po e qike të ene. Kurse ke lagja, e, rëpë qirë, wow, e, që në po si fort, pu qifsha motrën. Kështu jeni ju, se i dim ne. Pjedh rafsh, a thuni na njërë se si din. Pse s'dirë ka ujtë nxehtë kjo? Ola! O, ja u qif 8 me 2 u motrën, ja u qif sharët. Bilita kumale moj karino, pidhino, së të provo. Si homoseksual është. Bëni mute, bëni mute, më drejt për shiu rëp. Rasju mute, shiu familje. Shiu motri si homoseksuala, si gej. O sa pas kanë qinë që kjo karë. Që pas ka mrenë kjo? Pas ka ujë, nuk e di pse s'qet ujë që kjo. Pa ta mirë zyshin i late. E të boshe është si u qiva motra, dola krejt. Kam hap live me kalu kohën, rëp. Nuk është të ti se ta qiva, rëp, bëj mute ati, dil. Mute! Mute! Qiu rëp! Ta karën me ta. Ta karën, e si rëp qima, si homoseksuala, si gej. A je këtu anë mirë, qiu motra. Anë mirë! Qiu rëp! Se nga mirë këtu rëp. Karin pjell. Përse ta shi motrën një sekund. Përse ta shi motrën një sekund. Për të ta, o për ta shi, o ta unë kësha mbesën, o shma derdhi karin besa jote, një sekund. O shma derdhi karin besa jote, ku ike, ku ike, ku ike o pjell motër, o gej, homoseksual. Ku ike, pas ka hek më duket. Ku ike o qifsha motrën. Pas ka hek e qifsha rëp, dhe ata hënë kësha motrën, homoseksual. Qiu motrat, Almir, Armando. Qiu ro pak. Pas ka ardhur ky tjetri, ky amshor i Shkodrës. Ky shi egër ky. Iku ai Tropojani erdhi i Shkodrës. I kam hamshore, i kam të moderatorat. Shi negër. Sa gota pas kënë botë, i thëmë ty në karve më pini shishe, mos në hani karin. Këto që vinë me pine i gjokë shpia, na kanë qatë karin. Dokën edhe me gota, ka pinim shishe dhe më në hani karin. Pari karsa. Po i shi rëpër, po dëshë me pi me gota, më keni po, i kam la me, me, me shampo rëpër të motrat, plasi kare. Kush do me pi, a do në gotë, do më më shishe. Jo, jo, do thojmë shishe. Kush e do në gotë, i kam la me, me shampo. Ha. I la mirë, si ke pati që i bëj pidhit motrës të atë, qa, ta eksitoj motrën në karë. E ka qifsha, mos ma qani live si u shiva motra, shiva rëpt. Pa e, kjo, gej, o homoseksuale, mos ma qani ma live. Laj mirë, po s'keni posti si ja u laj pidhën e motrës, unë ja u shi ja u laj. I bëj për vete. Vetëm gotën më po si tu s'ha kush, vari gorin. Qa bane ish, vari kare, du lash ta e. Rrini orë të kupila se ka ardhë hamshori i Shkodrës, i uqi motrët kë. Sa e gjaj të rëpëjoni që janë shky tjetër shkodrani. A mund uqive, sa uqiva pak me motrën tane. Sa uqim pak, a jam kësha pire, do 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 Që si jam, hamshori jam. Hova! Hova! Hola! Hola! Shqiptare bie shqiptari A me motra e Adem Jashari Hola! Are bie shqiptari E motra e Ah, ku ku ka dhe ka dhe shumë Ku e lash gotën, se harrova Ah. Laj mirë, po ta unë kësha pidhën e motrës Bie shqiptarit Me motra e Asharit Po ta unë kësha motrën, ku je Qemal? Ta le pifsha mbesën e vogël. Ti bëj llap mbesës vogël, ta eksitoj mbesën, a kupton ja, ja, si ndjenjat e vogla, si ka. Ku je Qemal, ku je o, o rë pasetër, o qifsha motrën. Sa ja kam shajt ju në varikaj që është mirë qofshin. Varikaj. As qa pa bukës i kjo anë. Telia. Aja, qif sharët. O, sa ka kësha në të botër. Ka jam ka kjo qif sharët. Ja, po je, je, no, no. Je, je, no, no, me 30 vetë, me 40 vetë. Je, e kara. Ka lyp ma tjetër Oj Serbi, oj shtrige vjetër Në Kosovë s'ke çka lyp ma tjetër E, këlle, këlle Heq ma këna që i shpyrë me këtë tonë O, këlle, këlle Ta më kësha zemën, të nuk shpyrë të shpyrë. Që më knaqë zemën. Ja shi botën Big Brother, unë ja shi familje. Në atë që tjetë Big Brother, do jep të shi pjellë. Ova! I që bëj mute, bëj mute, kush ku pa lidhje? Harrove gotën, thot njënë. Fut, futi mute, shiu motrën, Armando, taksiorat e ki, e në krye detyrës me ju shi motrën, dhe amanet e ki, shiu mirë, mos më kesh gënje. A je shkodran se shi e apo jo? Ta qif goca për shpi motra, ta ha motra. Ta lepim besën e vogël, e ça të qime t'i bëj nipit. E këse ju qiva rëp. E këse të qiva rëp, e transvestit, o pidh rëpsh. O trans, o qifsha motrën, o lela, ku je mër trans, o qifsha rëp. Ku je ta qifsha familje, s'ta kam varë, ish varikarin. Normale varikarista trans, as ju foli unë. E qifsha rëp. Do merë me transvestita, do. O që marrë ku je, më të qimë. Ga të rëndësë e bego përgjësi, si gara rëp të qirë. Për jashtë ka koncert, do më të qimë. Qa bo që ke go, plasi karë, ta le që është në. Qdo aty ka së se për ju qirë. Se për na thejnë dritare. King djali, respekt valla. Ha pas shumë gota, por vari kare. Asha zysha, s'ka gjë. Televizit ja qish gjyshën atje në vorë. Si lashtë a por varikarin, apo si ishin bo varikar. Se s'bëj unë kështu për pjallë, vetëm gotat. E ka se të kam shqirë, vetëm që shto të i bëjmë. Se mirë janë. Që e kajnë. Po ta shqip nusja motën, ta shqip mbesën. Ky nusja këtu ta shqip mbesën. Edhe nipin e vogël, o karë, se s'merr me të mëdhenj, vetëm me të vegjlit. Ishi qiu motra Qiu rot Armando Bravo, të lumë kari Ashtu Të lumë që e pallosh kari Qiu motra, qiu dhe mbesët në era Kupto kur kesh mundësi Ose mbesët mi kalu mu dhe një Pa ti qiu motrat edhe nana S'ka pra kar test varikarin që a kari Ja si kari Dhe në shë dhe mi lashë Dursh. Da i këtë bej ilaç, unë ja kam qira për enë. Që shtuar nga? Asi gjo si gjenë, rëpse është plava. Varikojnë, vi ka herë në në motë në shambo dursh. Ku je ta qifsha, mo, ta qifsha të kurven, që të punon, ku të punon, ta qifsha, mo, ta qifsha dheret e kamionit. Ta qifsha të motrën kurvë, që the kurvë, ta qift kurva motrën, me që jem kurvën, Ta qifsha të motrën kurvë. Ta qifsha në besën, të hypin besën me tanë forcën, ta qim besën. E pidh rob që u qifsha motra. Qifsha. Që se marova, dy copë kam. Ata lajfsha motra, hajde jo derdhi pak motra, hajde jo, e mi nxirri pak ato kalamajt e veç ato nipat, ato mbesat, t'ja u derdhi pak në për ftyrë, që shto, a kupton? T'ja u lej pak ftyrë me farë kari. Ju qifsha motrat, ku jeni ju qifsha rëp, qiu motrat Armando, qiu familje, qiu pak motrat, si e shumë i shpejt për qirje, ti, si legjë mongut. Qiu motrat. Po me shumë bërë qa karin, plasi karin. Plasi karin. Ja u kaloj motrat në orgazëm, o pidha mot, ja u qidhen besat. O homoseksuala. Bera si u qiva rëp. U qiva mot, ja u theva telefonin kokë. Na na. Ah, se na qa. Kam shira me gjithën, kam shi modën në pjellë. Sharëp në pjellë. Shira pse i marova, jo, shi modë. Ku jeni, ku jeni, s'ta shi u shira, po me emra me mbiemra. O, pjellë ropsha! O ju qifsha racën. Ja se i marova. Tani ja u qimo, tani u dishin e fisin në. Qa hati marr homoseksual. O kari, sa kam parë në më të qima. Një të kap me dy të kap me koka jo, është gati që ka që kam kari. Pidha motra është. E, u qifsha racën. O racë shqiptaj, racë rëpqimash. Po ku keni problem ju më ju shajt ju, o më të qima. Ku keni sedër jo? A se na qave karën. Për se ja u shi mo, si marova, që? Që si marova? Që që? A sa të shisha, rëp. Ku jeni u qifsha motrat? Ku jeni u qifsha rëp? O e u qifsha mot, ku jeni? Ku je o Delvis? Si e ke emrin? Ta qifsha në besën. Ku je kryfsha marrëdhënie seksuale me motrën tënde me nipin? Ku je ta qifsha motrën? O usër, ku je ti qifsha foshit e vogla në fis? Ku je ti qifsha këtë miteve? Po ku keni sedër, jo marë pidha motrash. Sedra e ujka i për pidh motrës. Ju qifsha rob, do homoseksuala, ku jeni ju gej? Ku jeni ju qifsha ata rob në pjell? Ku je ta qifsha motrën, o Delvis, vi, vjeç, na, qifsha rob me këtë emër, e ke, e se ta qiva rob, e se ta qiva motrën, i pas ka pi këtë kërë, i pas ka qi motrën kilo masi. Ku jeni ju qifsha rob? Ha, ku jeni tani, se marova unë? A s'di me lexu pa e kini emrat si rapqima, re. O rapqima, Cindy, AC, Stacy, Casey, edhe emra femna që kanë meshkujt. Rey Mysterio, John Cena, Baba Stars, Noisy, Stresi, Qartoni, e rapqira, e ju qifsha.